Yo. Kjo shkon për krejt ata që jonë larg shtëpis, për ata që ikën për një jetë më të mirë, por e gjetën vetën të huaj. Në Shkup, Tetove, Gostivar, mëngjesi po zbardh pa zhurmë. Rinia po niset, po ikën, po le pas shumë gjurmë. Një diplom në çant, po s'ka vlerë në këtë vend, ku për një vend punë duhet me shit o vla mend. Bileta në dorë, loti rrëshqet në faqe. Lam të mirë nën, këtu s'gjeta do t'paqe. Ikim perëndim, mendojmë se gjetëm parajsën, po rrugës harrojmë mundin dhe distancën. Oh, ky shkëlqim i rrem, këto drita tuja. Punojmë ditë e natë, po mbetemi të loja. Në foto buzëqeshim, por shpirt jemi të vrarë. Mes dy botëve mbetëm si njerëz të ndarë. As këtu, as atje, zemra s'po gjen vend. Vendlindja po zbrazet, ky është një tmerr i rënd. Atje je numër, je thjesht një krah pune. Shumë orë në këmbë mes lodhjes e dhune. Nuk ka kafe gjatë, as muhabet me shok. Vetëm muret ftohta, në t'huajën tokë. Dërgojmë pare në shpi, t'i gëzojmë pleqtë e shkret. Po kush na i kthen ne këto vite t'shkreta jetë? Shohim shtëpin foto, në ekranin e ngrirë. Me zor presim gushtin me u ndje pak më lirë. Ikim se na vran shpresën, na vran ëndrën fillim. Por rruga e kurbetit s'ka pas kur shpëtim. Lekun e kemi, po s'kemi mo buzëqeshje. Maqedoni e ngrat, po mbetesh në heshtje. Rinia po ikën. Kush do t'i hap dyert nesër? Kush do t'i rrit fëmijët këtu? Mbetën oborret shkret, pa loje, pa zhurmë. Vendlindja u bë stacion, ku s'kthehet askush më shumë. Vetëm dritat e pleqve ndizen në dritare. Shitëm shpirtin për një vizë, e lam shtëpinë në krizë.